Zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov thënë se Moska nuk do të ishte pjesë e marrëveshjes derisa të plotësoheshin kërkesat e saj për të eksportuar produktet bujqësore ruse në vende të ndryshme të botës. Kur të zbatohet ajo pjesë e marrëveshjes së detit të zi që lidhet me Rusinë, Rusia do t'i kthehet menjëherë zbatimit të saj. Si përgjigje ndaj interesimit gazetarëve, zëdhënësi i Kremlinit tha se ky vendim nuk ishte lidhje me sulmin ndaj urës që lidh Krimen me Rusinë. Po sot presidenti turk Tayyip Erdoğan tha se besonte se presidenti rus Vladimir Putin dëshironte vazhdimin e marrëveshjes. Ai tha se do të diskutojmë mbi këtë çështje me homologun e tij rus gjatë një takimi që është parashikuar të mbahet në muajin gusht. Sot ministri ynë i jashtëm do të ketë një takim me homologun e tij rus dhe në këtë takim shpresoj që ne mund të arrijmë të bijem dakord për rifillimin e marrëveshjes së grurit pa ndërprerje. Ndoshta ne mund të ndërmarrim hapat më tejshëm duke kryer një telefonat me zotin Putin pa pritur muajin gusht. Vermeden yolumuza devam ederiz. Edhe Gjermania i bëri thirrje Rusisë të mos heqë dorë nga marrëveshja. Ne vazhdojmë të bëjmë thirrje Rusisë që të bëjë të mundur zgjatjen e afatit të saj e të mos ta kaloj peshën e kësaj mos marrëveshjeje në kurrizin e më të varfërve të këtij planeti. Carlos Meras, një ekspert i lartë mbi çështjet e bujqësisë me bazë në Londër, tha se pezullimi i marrëveshjes do të godas vendet më të varfëra. Ukraina do të vendoset përballë pamundësisë për të eksportuar nëpërmjet porteve në detin e zi që është rruga më efikase për drithrat. Fermerët ukrainas do detyrohen të gjejnë rrugë alternative për eksportet e tyre që do të jenë më të gjata dhe më të kushtueshme, çka mund ta vështirësojë aftësinë e tyre për të ruajtur prodhimin në vitet e ardhshme. Organizata e Kombeve të Bashkuara për Ushqimin dhe Bujqësinë bëri të ditur këtë muaj se 45 vende kanë nevojë për ndihmë ushqimore nga jashtë, në një kohë kur çmimet e larta të produkteve vendase po nxisin urim në nivele shqetësuese. Marrëveshja e grurit është përballur me pengesa që prej ndërmjetësimit të saj nga OKB-ja dhe Turqia. Rusia u tërhoq për një kohë të shkurtër në muajin nëntor të vitit shkuar, përpara se të binte dakord për zgjatjen e afateve të saj. Ukraina ka akuzuar Rusinë se prej fundit muajit qershor është bërë pengesë duke mos lejuar anijet që të kryejnë lirisht punën e tyre. Po kështu janë ngadalësuar dhe inspektimet e përbashkëta që synonin të siguronin që anijet kishin vetëm ngarkesë me grur dhe jo armë, çka u vinte në ndihmë të gjitha palëve. Por ndryshe nga sa pretendon, Rusia ka eksportuar sasi të mëdha gruri. Dërgesat ruse të grurit arritën nivelet më të larta të gjitha kohërave pas fushata shkorjeje të mëdha. Sipas një vlerësimi të Departamentit Amerikan të Bujqësisë, ajo ka arritur të eksportojë 45.5 milion tonë mes viteve 2022-2023, me një rekord tjetër prej 47.5 milion tonësh që pritet të shënohet për periudhën 2023-2024.